Kosova njëhet si një ndër vëndet më pro-amerikanë në botë, ndaj nuk mund të ndodhë të ndryshe të mos kujtohe i edhe atje për jetori i 19 i sulmeve terroriste që të rënditën botën. Kryetaria e kuvëndit Vjosa Osmani bashkë me ambasadorin Amerikan në Prishtinë, Filip Kosnet, vendosën lule në plakën përkujtimore kushtuar viktimave të 11 shtatorit dhe nënvizuan partneritetin e ngushtë mes dy vendeve që për Kosnet e tej kalon politikën. Today is a reminder not just of the Sot është një kujtim jo vetëm i ngjarjeve të tmerrshme të 11 shtatorit 2001, por i një partneriteti të ngushtë të qëndrueshëm midis popullit të Shteteve të Bashkuara dhe popullit të Kosovës. Ky partneritet e kalon politikën. Për Osmanin, Kosova si vendi më pro-amerikan në botë, gjithnjë do të qëndroj pranë Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Konfirmoj edhe njëherë në emër të Kuvendit të Republikës së Kosovës se Republika jonë dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të qëndrojnë bashk në luftimin e terrorizmit dhe luftimin e gjitha fenomeneve negative në raport me shoqëritë demokratike. Edhe liderët e tjerë institucional dhe politik nderuan viktimat e 11 shtatorit në SBA. Policia e Kosovës zgjerr fiksit dhe pjesëtarët e qendrës së mjekësisë urgjente ndezën alarmet në nder të viktimave. Flamuri amerikan u ul në gjysmë shtiz në Prishtinë, ndërkohë që shoqata miq të Amerikës organizoi një seri aktivitetesh në sheshin Bill Clinton.